përshëndes nga Top Talk, Fatmir Mediu, deputet i Partisë Republikane, kryetar i kësaj partie dhe ish ministër i mbrojtjes, është me mua në studio për diskutuar së bashku një sër zhvillime. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur, zoti Mediu. Le ta nisim nga zhvillimet politike së pari, por do doja një ndjesi ose përjetim tuajnë për faktin që jeni deputet, ish ministër, vazhdoni aktivitetin politik, përfshiheni edhe në ato që konsiderohen instrumentat posaçëm apo mekanizmat posaçëm në parlamentin e Shqipërisë, dhe ndërkohë jeni duke u përballur me drejtësinë. Si është i bësh të dyja? Të i bëjmë shumë se dy, sipas kësaj që thatë ju. Të bësh jetën parlamentare, politike, të përballesh edhe me drejtësinë, edhe për një ngjarje të rëndë. E para njëherë detyrën time parlamentare kam marrë nëpërmjet votës, dhe do ta ushtroj maksimalisht në përgjegjësinë time përball qytetarëve shqiptar. Në vlerësimin tim, konceptin e drejtësisë, prezumimi i pafajësisë është element thelbësor. Nuk kemi më kohën e gjyqjeve politike apo gjyqjeve të lagjeve që vendosin kush është tratari dhe kush është armiku. Dhe në këtë pikpamje kam vendosur që të bëj punën time në kuvend dhe të jem në çdo seancë në procesin gjyqësor për të çuar të vërtetën deri në fund nëse ka dëshirë nga prokuroria dhe gjykata. Jeni parajgjykim nga opinioni për këtë? Padyshim që ka parajgjykim, do në edhe të qenë politikan jemi parajgjykim, jo më për tonë çështjet. Kishë dhe akuza. Do të thotë është një histori që do të thonë është ngritur qëllimisht dhe vazhdon të luhet për qëllimisht rreth 5 më shumë se sa 15 vjet, do bën 16-17 vjet. Do një histori të hedhur akuzash etj etj, njerëzit pa e ditur se çfarë janë akuzat, sepse do një akuza është përdorim detyre. Akoma njerëzit flasin u vra në gërdec, shpërtheu gërdecin, korrupsion etj në një kohë që akuza është përdorim detyre. Do të sqaroj pak më vonë se për çfarë bëhet fjalë konkretisht, por duhet ndalemi pak tek zhvillimet politike. Zoti Mediu, jeni në mos në të gjitha në një pjesë të madhe të atyre që konsiderohen komisionet posaçme, ose instrumentat posaçëm të parlamentit, apo të veçantë të parlamentit. I tillë është edhe rasti për atë që më njihet si grupi dialogu, që me thëmë drejtë nuk e kemi dhe kaq qartë se çfarë është, se fillimisht u tha që është një nën komision në funksion të komisionit parlamentar të ligjeve, që do të vlej për gjetur konsensusin për ligjet me shumicë të cilësuar, apo edhe për reformat. Pastaj doli që nuk është një nën komision, por është një instrument. Çfarë është saktësisht? Shikoj, komisionet e posaçme janë ngritur shpesh me qëllimin për të arritur, do të thonë, të kaluar rregullin ligjor të funksionimit të komisioneve me shumicë vote, për të arritur një lloj konsensusi paraprak para se të shkojmë komisione ose seancën plenare. Dhe nëse flasim për komisionet e posaçme të reformës zgjedhore, ky ka qenë komision i ndërtuar në atë kohë për të parë një reformë zgjedhore konsensuale, të mbështetur nga OSBE-u Diri. Po të flasim për sa i përket Komisionit të Reformës së Drejtësi, po ashtu edhe ky komision tentonte në fund fundit një dakordsi paraprake politike përpara se të bëheshin ndryshimet kushtetuese. Komisioni që ju thoni i reformave të tjerë synon që çështjet e rëndësisë së veçantë që te kalojnë don si të votimi mazhurancë thjesht të jenë pjesë e një diskutimi më të thellë në grupet parlamentare dhe anëtarë të parlamentit. Komision. Komisionës. Dhe quajmë komision. Komisionës. Sa efektiv mund të jetë një komision apo një mekanizëm i tillë që është në shifër çift, që do të thotë askush nuk është mbi të tjerët në vendimarrje, askush nuk ka veto dhe do duhet të gjendet gjua patjetër mes palëve për të miratuar diçka apo për të çuar diçka të drejtë komisionit ligjeve dhe më pas edhe drejt parlamentit. Dhe rrezikohet në një rast të tillë që të hyjnë prapë pazarat mes? E para njerë, do thënë, ideja që duhet të ketë një dakordësi është në bas të asaj që është bërë për reformën zgjedhore. Apo duhet të ketë dakordësi për ligje që miratohen me shumicë cilësuar. Ligjet me shumicë cilësuar një dhe ligjet kushtetuese dy apo ndryshimet kushtetuese te kalojnë mandatin e një majorance politike, pavarësisht sa numra kanë parlament. Janë kode, janë ndryshime të cilat efektojnë gjithë shoqërinë dhe nuk mund bëhen në mënyrë të njëjtshme politike. Ashtu siç është dhe kodi zgjedhor për zgjedhjet lira të ndershme. Dhe në këtë pikpamje dakordësia do të ishte shumë pozitive, por kjo shpesh përdoret për bllokim, pra për të mos ecur reformë. Dhe nga viti 2013 deri tani ne nuk kemi pasur reformë zgjedhore, çdo ndryshim është bërë në mënyrë të njëanshme, duke bler ose peshkuar vota tek opozita për qëllime dhe interesa të momentit, duke deformuar procesin zgjedhor siç ka qenë të gjitha zgjedhjet në Shqipëri, ku votuesi është intimiduar, kemi pas manipulim zgjedhjeve etj. Dhe në fund fare pushteti ka vazhduar të funksionojë edhe pse ka bërë atë. Damian Gjiknuri tha sot që amnistia është një çështje e kaluar, por duke se dakordësia dhe votat për amnistin janë siguruar tashmë për amnistin penale. Flas, përqendrimi i vëmendjes dhe i punës do duhet të jetë natyrisht tek reforma zgjedhore. Mandati i komisionit posaçëm u mbyll, nuk u shtyn më tej, u konsiderua madje e dështuar dhe tani i takon këtij instrumenti ose komisionit të ri
siç është grupi i dialogut, për të marrë vendime dhe për gjetur dakordësitë. E para, a siguron gjithëpërfshirje? Po të kemi parasysh që pjesa e PD-së zyrtare thotë jo, nuk e marrim atë karige. Dhe po të kemi parasysh që partitë e tjera nuk është se janë prezente aty. E dyta, ky komision, deri ku mund të shkoj në ka të drejtë të bëjë dëgjesa, të marrë kërkesat e partive qoftë jashtë parlamentare, të grupeve të interesit, siç e bën të një komision i posaçëm, bipartizan, si ai i reformës zgjedhore. Do të pyetja juaj është, a do jetë kaq transparent ky komision sa ishte? Transparent funksional. Sa ishte online transparent, domethënë komisioni reformës. Transparent, ai prandaj të shfoqë sigurisht. Okej. Atëherë, është çështje vullneti politik. Unë nuk kam asnjë lloj më dyshje që çka ndodhur me reformën zgjedhore nuk është bërë pa dashje. Dhe ka vullnet politik? Është bërë me dashje. Do në shpesh, shprejmë vullnet politik, por nuk e realizojmë këtë vullnet politik. Ajo që është rëndësishme për mua si opozit, nuk është se çfarë thot Damian Gjiknuri, është se çfarë thot opozita. Dhe kur them opozita, përfshin dhe opozitën parlamentare, pa përjashtim, por dhe pjesë tjera të opozitës, edhe subjekte të reja, të cilët kanë prur propozime konkrete. Pra, në përmjet këtyre proceseve, opozita ka detyrën për ndërtuar një marrëdhënie me qytetarët, dhe jo të presi se çfarë do t'i ofrojë ose do t'i japë si mbështetje, do thonë Majoranca apo Edi Rama. Dhe mendoj që kjo qasje ka qenë gabim gjatë gjithë kësaj kohe. Pra, është e domosdoshme dhe këtë kam thënë në grupin parlamentar, që grupi negociator, për çdo çështje që trajton, duhet së pari të ketë një marrëdhënie me grupin parlamentar, dhe pastaj një marrëdhënie me partitë politike, qoftë ato që janë konfederatës opozitare dhe te i konfederatës opozitare. Po të shikosh çështjet për reformën zgjedhore, nuk ka dallime thelbësore në partitë politike opozitare, por kanë dallime individuale, pra kush është kush. Dhe unë mendoj që ne mund të kemi... Si individuale në shkurtim? Pra, më pëlqen Fatmiri, më pëlqen Fatmiri, më pëlqen Oerti, më pëlqen Ekeledi, dhe kjo është e imja, kjo është e jotja, gjë që është do të nonsens dhe i shërben pikrisht mungesës realizimit të një konsensu edhe me të bëri lojën partia socialiste. Pra ndaj, unë mendoj që shumë e rëndësishme të ecim në dy nivele. E para njerë, kjo komision duhet këtë një diskutim nivel teknik ose pjesë opozitës dhe duhet këtë një diskutim nivel politik. Nivel teknik, ne mund të arrim që të kemi një qëndrim përbashkët për të përcjellë si një vendimarje të gjithë opozitës pa përjashtim si qëndrim politik të opozitës përballë Partisë Socialiste. Zoti Mediu, deri tani sa herë kanë folur eksponentë Majorancës, flasin në kuadër të reformës zgjedhore për plotësimin e rekomandimeve të OSB Odirit. Pra e lënë deri këtu. Ndërkohë, deri ku besohet se do të shkojë, çfarë do të synohet, partitë e tjera politike synojnë deri ndryshimin e sistemit, dikush nga partitë politike, ndoshta jo zyrtarisht, por më së shumti individ, protagonist brenda partive politike, kërkojnë atë që konsiderohet tashmë si zhbërja e paktit të 2008-s. Fillit të 2008-s. Shqyrë që kanë ndryshuar mendje. Jo, këto janë vetëm zëra, çështja është sa do ta çoni brenda partive. Shqyrë që kanë, se ne kemi qenë një grup shumë i vogël në atë kohë që nuk kemi votuar ndryshimet kushtetuese. Dhe mbaj mend që Viles Top Channel, ka qenë Zoti Balla në atë kohë, do unë kam qenë në Rumani si ministër mbrojtje, kemi zhvilluar një debat dhe me analistë që thoshin pretendimet e mediut për të mos votuar këtë ndryshimet kushtetuese janë absurde, se reforma zgjedhore ishte mrekullueshme në atë kohë. Dhe unë mendoj që kjo reformë zgjedhore e ka nxjerr parlamentin nga binarët kushtetues dhe gjithë sistemin ton kushtetues. Ne nuk kemi më një republikë parlamentare, kemi përfunduar në një republikë ekzekutive ose kryeministrore. Dhe prandaj ne duhet ta shikojmë realitetin ashtu siç është, sepse funksionimi i parlamentit është shumë i rëndësishëm për qytetarët. Pra duhet ta sjellim një herë në funksionin e vetë kushtetues. Funksioni i vetë kushtetues parlamenti e fiton kur qytetarët votojnë deputetë e Kuvendit të Shqipërisë dhe kryetarët e partive. Do ta kërkoni brenda grupit të dialogut? Pa dyshim, dhe kam përcjellë